Pas vitesh me radhë në burg, veprimtari njohur kinezi të drejtave të njeriut, Hu Jia, është sërish i lirë. Një lajm i tillë është konfirmuar nga mediat kineze, të cilat citojnë bashkëshortin e tij, Zheng Jingyuan, për nxitje të minimit të pushtetit shtetëror. Hu Jia u dënua në 2008 me 3 vjet e gjysmë në burg. 37 vjeçari ishte bërë njohur si luftëtar të drejtave të njeriut, i mbrojtjes së mjedisit dhe interesave të të sëmurëve me sida. Akuza që rëndonte mbi 37 vjeçarin ishte nxitje për përmbysje të regjimit. Jashtë shtëpisë së tij në dalje të Pekinit gjenden forca të shumta policie, që tregojnë se disidenti është ende në një formë arresti shtëpiak. Lirimi i tij vjen vetëm pak ditë pas atit të artistit Ai Weiwei ditën e mërkurë. Burgimi i këtij fundit në muajin prill shkaktoi një reagim global për lirimin e tij. Tashmë veprimtari për të drejtat e njeriut është bashkuar me familjen e tij, pohon e gëzuar për këshortja. Përveç faktit se banesa ku ai jeton është në masa të rrepta sigurie, mediat e huaja raportojnë se është refuzuar aksesi për gazetarët e huaj në shtëpinë të liruarit nga burgu. 37 vjeçari ishte parë nga mbështetës së shumtë të tij si një kandidat i mundshëm i çmimit Nobel për paqe, përpara se ky çmim t'i jepej një tjetër disidenti, Liu Xiaobo, vitin e kaluar.